Shikues të nderuar, ju përshëndes të gjithëve. Mirë se erdhët në takimin tonë përditshëm në Mani Report. Unë jam Genta Dobra, bashkë do të jemi në vijim për të njohur me zhvillimet më të rëndësishme të ditës, së pari u njoh shkurt me lajmet përtej ekonomisë. Ka nisur seanca në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese është mbledhur sot për të vendosur marrje në shqyrtim të padisë së kryeministrit pas pezullimit nga detyra të numrit 2 të qeverisë me vendim të gjykatës së posaçme. Javën e kaluar, kolegji nuk arriti të vendosë dhe ja kaloi trupës së 8 gjyqtarëve kushtetues. Qeveria kërkon të zgjidhet mosmarrëveshje e kompetencave të krijuar mes saj dhe GKKO dhe shfuqizimin e vendimit për pezullimin nga detyra të zëvendës kryeministrës. 2 persona të shumë kërkuar janë kapur në një operacion të SPAK, ndërsa ishin fshehur në një banesë në një fshat të Kurbinit. Elvin Merlika, miki Ervis Martina, ishte në kërkim prej 3 vitesh si pjesë e planit për vrasjen e Indrit Dokles me porosi të Martinajt. Ndërsa e arrestuari tjetër, Alket Xhixha, dyshohet se ka mundësuar lidhjen e Ervis Martinaj me Nuredin Dumanit, të cilit i premtuan 500.000 euro për të vrarë Doklen. Emrat e tyre dolën gjatë rrëfimit të Dumanit si i penduari i drejtësisë. Kuvendi miratoi dhe votoi me 85 vota të mazhorancës Endri Shabanit për avokat të popullit për një mandat 5 vjeçar. Demokratët, që i kishin dhënë 35 firma kandidaturës së tij, nuk morën pjesë në votim, ndërsa nga Partia Socialiste mungoi dhe zëvendës kryeministri Aballuku. Kandidatët e tjerë të mbështetur me firma nga Partia Demokratike nuk morën asnjë votë. Ndërkohë Shabani shprehet i zhgënjur nga opozita që nuk e votoi, megjithëse e mbështeti me firma. Në reagim pas votimit, ai falenderon 35 deputetët që i dhanë firma dhe shpreh falënderim edhe për votat që i dha Partia Socialiste. I zgjedhuri avokati i popullit premtoi se do të bëjë më të mirën në mandatin e tij për të patur respektin e të gjitha palëve. Sali Berisha mblodhi të vjetrit në Partinë Demokratike në 35 vjetorin e partisë në një ceremoni ku mungoi Saliani. Siç ishte paralajmëruar, ai në këtë përvjetor zgjodhi të takojë me bazën e Partisë Demokratike në Gjirokastër. Duket se jo pa qëllim, Berisha u hakmor në fjalën e rastit ku përmendi burgun politik të Pjetër Arbnorit, por jo atë të Ervin Salianit. Ndërkohë Ervin Saliani nga Gjirokastra i kujton Berishës se Partia Demokratike mbështeti vetë Endri Shabanin me firmat për avokat të popullit, ndaj kërkoi të mos viktimizohet, duke akuzuar mazhorancën dhe kryeministrin për manipulim. Sipas Salianit, PD kishte mundësi të tjera për kandidatura për avokat të popullit, duke përmendur emrin e Besim Drejgjonit. Saliani kritikoi PD-n se nuk mbështet të vetët dhe ka larguar shumë nga figurat e saj. Do të shojmë tani me gjërësi zhvillimet nga ekonomia. Me 81 vota pro, Kuvendi miratoi pas një seance maraton buxhetin e vitit të ardhshëm. Në total shpenzimet parashikohen në rreth 9 miliardë euro, teksa rritja ekonomike planifikohet e qëndrueshme pra nivelit 4%. Në fokus do të mbetet ulja e borxhit publik dhe rritja e pensioneve dhe pagave, po ashtu u miratua edhe paketa fiskale, pjesës së cilës është dhe falja e borxheve tatimore doganore më të vjetra se 10 vite. Mbyllet votimi. Buxheti i shtetit dhe paketa fiskale kanë marrë dritën jeshile në parlament pas një seance maraton pas mesnate. Pas disa javësh diskutime në komisionet parlamentare, buxheti 2026 u miratua me 81 vota pro dhe 16 kundër. Mbyllet votimi.
81 vota pro, 0 abstenim, 16. Buxheti parashikohet të jetë rreth 9 miliardë euro, 6.8% më i lartë se ai i vitit aktual, ndërkohë të ardhurat që parashikohen të arkëtohen në vitin 2026 vlerësohen në rreth 8.5 miliardë euro. Kryefjala e këtij buxheti do të jetë rritja e pensioneve duke nisur nga janari i vitit të ardhshëm dhe për këtë janë vënë në dispozicion 100 milionë euro. Një vëmendje veçantë parashikohet edhe për rritjen e pagave, ndërsa në janar paga minimale do të bëhet 500 euro. Kuvendi ka miratuar me 75 vota pro dhe 20 kundër edhe projekt ligjin për marrëveshjen fiskale. Ky ligj parashikon faljen e borxheve doganore tatimore 10 vite të vjetra, të cilat përllogëriten në rreth 1 miliard euro. 73 vota pro, 0 abstenim, 14 kundër, miratohet në tërësi projekt ligji. Majoranca nuk pranoi asnjë nga amendamentet e opozitës duke argumentuar se kjo cënon parametrat fiskal dhe ndikon në rritjen e borxhit publik. Të gjitha objektivat e amendamenteve që erdhën nga opozita, duke pasur parasysh se cënonin pikërisht të konsolidim fiskal dhe nuk ishin të argumentuar në mënyrë të qartë burimin se nga do të realizoheshin shpenzimet, nuk u miratuan. Për vitin që vjen, qeveria planifikon se ekonomia do të ketë një rritje të qëndrueshme pranë nivelit 4%, e mbështetur nga kërkesa e brendshme, por edhe nga zhvillimi i sektorëve strategjik. Gjithashtu zotohet se do të vijojë konsolidimi fiskal dhe borxhi publik do të vijojë më tej rënien edhe për vitin e ardhshëm në 53.6%. Parlamenti miratoi po ashtu me 80 vota pro edhe ndryshimet në projekt ligjin për koncesionet dhe partneritetin privat-publik. Ndryshimet lidhen kryesisht me parafrimin e standardeve me Bashkimin Evropian si një detyrim në rrugën drejt integrimit. Me ligjin e ri, institucionet do të detyrohen të bëjnë publike çmimin e ofertës, listën e çmimeve, informacionin lidhur me kriteret e përzgjedhjes së ofertës, dokumentet publike, ndërsa është hequr edhe oferta e pakërkuar. Po ashtu në draftin e ri është hequr edhe pika që ka qenë për kontratat simbolike me €1. Agjencia Shtetërore e Kadastrës pritet që në fund të vitit të ardhshëm të shndërrohet në një institucion tërësisht digjital. Drejtoresha e përgjithshme, Lorena Goxhobelli, tha se ky proces rritëndjeshëm cilësinë dhe sigurinë e informacionit kadastral për çdo qytetar. Kadastra e ka çuar në 10 numrin e shërbimeve automatike përmes teknologjisë dhe ka finalizuar kryerjen e pagesës direkt përmes platformës e-Albania. Qytetarët mund t'i marrin titujt e pronësisë online deri në fund të 2026-s. Kadastra ka rritur numrin e shërbimeve nëpërmjet të cilave pagesat kryhen online pa patur nevojë për të shkuar në postë apo sportelet e bankave, duke krijuar lehtësi për qytetarët, por dhe shmangjen e burokracive dhe korrupsionit. Në fillim të 2025-s kishim 5 shërbime automatike dhe sot që flasim, kemi 10 shërbime të tilla që i ofrojnë qytetarit. Tashmë qytetarëve nuk do ju duhet të qëndrojnë më në sportelet e bankave dhe të postës në këtë rast dhe jo më të ASHK-s dhe mund ta bëjnë pagesën aty ku bëjnë aplikimin edhe pagesën vetëm me një klik. Fundi i 2026-s do të na gjejë absolutisht me një kadastër tërësisht digjitale. Nëpërmjet inteligjencës artificiale, qytetarët do të kenë më shumë akses dhe kohë më të shkurtër trajtimi për aplikimet. Me përfundimin e digitalizimit të dhënave kadastrale, mendojmë që krijohen të gjitha parakushtet për të shfrytzuar benefitet që sjell përdorimi i inteligjencës artificiale, që besojmë fort që do japi një hovë të ri mënyrës se si u shërbejmë me cilësi dhe në kohë qytetarëve. Sipas kadastrës, 79% e aplikimeve trajtohen brenda afateve ligjore. Ndiqni Money Report, do të shohim së bashku të tjera zhvillime. Ekonomia ka përfituar 4.4 miliard euro nga turizmi në 9 muajt e këtij viti. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, të huajt kanë shpenzuar më shumë këtë vit në vendin tonë, pasi shpenzimet e tyre u rritën me rreth 13.5% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Nisur nga kjo ecuri pozitive deri në fund të vitit, të ardhurat nga turizmi pritet të jenë edhe më të larta dhe të tejkalojnë 5 miliard euro që të gjeneruara për gjatë gjithë vitit të kaluar.
Ekonomia shqiptare ka përfituar të ardhura rekord nga turistët gjatë këtij viti. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, në periudhën janar-shtator, shpenzimet e turistëve të huaj rezultojnë 4.42 miliardë euro ose rreth 560 milionë euro më tepër, ndërkohë që në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, shpenzimet ishin vetëm 3.86 miliardë euro. Të ardhurat nga shërbimet e udhëtimit rezultojnë se arritur me 22% dhe faktori kryesor pas këtyre zhvillimeve është rritja e numrit të udhëtarëve e shoqëruar me një rritje edhe të shpenzimit ditor për udhëtar, ndërsa kohëzgjatja mesatare e qëndrimit ka mbetur e qëndrueshme në raport me një vit më parë. Gjatë tremujorit të tretë, eksportet e shërbimeve të udhëtimit sollën 2.3 miliardë euro hyrje valutore. Nga të dhënat zyrtare të Instat rezulton se gjatë periudhës janar-shtator në vend kanë hyrë 10.2 milion shtetas të huaj, edhe shpenzimet e shqiptarëve janë rritur, duke arritur në 2.1 miliardë euro me një rritje prej gati 20% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Turizmi pritet të jetë një ndër shtyllat kryesore ekonomike në Shqipëri edhe në vitet që vijnë. Në vlerësimet e institucioneve, turizmi pritet të sjellë në ekonominë shqiptare rreth 6.7 miliardë euro deri në vitin 2030. Ndërkohë, strategjia kombëtare e turizmit 2025-2030, që është edhe dokumenti bazë për orientimin e zhvillimit të këtij sektori për 5 vitet e ardhshme, parashikon që vendi të ketë mbi 477.000 shtretër me një rritje prej 76%. Nis vaj qeverisë për të nxitur zhvillimin ekonomik të zonave rurale përmes paketës së maleve ka patur interes edhe në qarkun e Lezhës. Deri tani janë paraqitur 240 aplikime nga 3 bashkitë e qarkut. Në Lezhë, vetëm gjysma e kërkesave janë pranuar, pasi shumë prej tyre nuk përputheshin me zonat e miratuara si prioritare. Interesi i lartë në fakt tregon dhe pritshmëritë e komunitetit për shfrytzuar mundësitë që ofron kjo paketë zhvilluese. Paketa e maleve në qarkun e Lezhës kanë gjallur mjaft interes për investime. Nga të dhënat konstatohet se deri tani janë paraqitur 240 aplikime nga 3 bashkitë e qarkut. Sipas të dhënave zyrtare, Bashkia Lezhë ka rreth 120 kërkesa. Mirdita ka regjistruar 87 aplikime dhe Kurbini 37. Nënkryetari i Bashkisë së Lezhës, Fatjon Zefi, thotë se vetëm gjysma e kërkesave janë pranuar, pasi shumë prej tyre nuk përputheshin me zonat e miratuara si prioritare. Zonat që përfshihen në program si Ungrej, Vela, Pruelli, Zejmeni, Mali Kakariqi dhe Zadrima kanë potencial të madh për zhvillimin e agroturizmit, bujtinave, blegtorisë, si dhe instalimit të impianteve fotovoltaike, duke krijuar mundësi të reja ekonomike për banorët dhe investitorët. Janë 120 aplikime që janë realizuar në portal, por kemi vënë re se pothuajse 50% e tyre janë jashtë zonës që bashkia ka bërë si propozim për zonë prioritare që të aplikohen këto paketa. Ne kemi dorëzuar në ministri hartën fillestare dhe po bëjmë gati dhe projekt vendimin për ta miratuar në Këshillin Bashkiak në janar. Zonat prioritare, ne sigurisht që kemi përfshirë gjithë ato zonat të rëndësishme që e shikojmë si prioritet zhvillimin e agroturizmit, të fushave të tjera. Ne kemi Balldrenin, kodrat e Balldrenit, të Rovicës, Zadrimën, komplet, Blinishtin. Kemi përfshirë dhe Ungrejnë me fshatrat kaluar, Gjëbardhaj, Ungrej, pra gjithë aty ku e shikojmë si potencialisht të zhvillueshme agroturizmin, blegtorin. Ky proces pritet që të vijojë edhe në javët në vijim, ndërsa interesimi i lartë tregon pritshmëritë e komunitetit për të shfrytëzuar mundësitë që ofron kjo paketë zhvilluese. Asetet e Bankës Qendrore Ruse do të mbeten të ngrira për të ardhmen sipas një vendimi të dakordsuar nga ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian. Kjo lëvizje parandalon përpjekjet për të kthyer 210 miliard euro para se Ukrainës t'i ofrohet kompensimi. Kështu bloku nuk do të ketë të nevojshme që të rinovojë çdo 6 muaj ngrirjen e aseteve ruse. Bashkimi Evropian ka vendosur të mbajtë ngrira asetet e Bankës Qendrore Ruse për një të ardhme të pacaktuar. Ky hap bazohet në një dispozit për emergjenca ekonomike të Unionit, që parandalon përpjekjet për të kthyer 210 miliard euro para se Ukraina të kompensohet. Kjo lëvizje rënë dakord nga ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian, do të thotë që bloku nuk do e ketë nevojshme të rinovojë çdo 6 muaj ngrirjen e aseteve ruse.
Normalisht vendimet për sanksione kërkojnë miratim unanim nga të 27 shtetet anëtare, por sipas nenit 122, që u aktivizuan në këtë rast, Bashkimi Evropian mund të veprojë me shumicë të kualifikuar, kështu që një shtet i vetëm si Hungaria ose Slovakia nuk mund ta bllokojnë këtë veprim. Duke vepruar kështu, Unioni 27 anëtarësh bllokon asetet në jurisdiksionin e tij për të ardhmen, mes frikës se Shtetet e Bashkuara mund të kërkojnë kontrollin e fondeve ruse dhe t'i përdorin ato në një marrëveshje të ardhshme me Moskën për t'i dhënë fund luftës. Ky hap ndalon transferimin e 210 miliard eurove në asete përsëri në Bankën Qendrore Ruse. Pjesa më e madhe e aseteve, 185 miliard euro, mbahet në Euroclear, një depozit qendrore e letrave me vlerë në Bruksel. 25 miliard euro të mbetura mbahen në banka private. 210 miliard euro do të lirohen kur veprimet e Rusisë objektivisht të mos paraqesin rreziqe të konsiderueshme për ekonominë europiane dhe Moska t'i ketë paguar dëmshpërblime Ukrainës pa pasoja ekonomike për bllokun. Bashkimi Evropian ka tentuar vazhdimisht të përdorë asetet ruse për të financuar Ukrainën, por është përballur me pengesa të ndryshme ligjore. Banka Qendrore e Rusisë tha se planet e Unionit për të përdorur asetet e saj janë të jashtëligjshme dhe ka ngritur një padinë ndaj Euroclear në një gjykatë në Moskë për shkak të atyre që i cilësoi si veprime dëmtuese. Kemi ardhur në fund të mani riporte dhe për sot. Zhvillimet të tjera nga vendi, rajoni dhe bota i ndiqni duke klikuar edhe në faqen tonë zyrtare abc-news.al, po ashtu informoni në kohë reale në valët e radios në frekuencë 105 FM. Faleminderit shumë për vëmendjen, bashkë ndaj.